Frenzio, se do ikesh në shkollë. Qa? Do ikesh shkollë se e vëmë për provim. Kam provimin? Së është ora? Se një nusë nga vjore, dhe dilë më dreqë. Mos që kam fanë. Holy shit, do të bënë direkt gati. Studio për provimin ti. Po, kam studiuar. I sigurt? Po, shumë i sigurt jam. Si do të ikim? Mirëmëngjes nxënës. Mirëmëngjes profesor. Unë ju thashë ju sot keni provimin edhe u dua 10 nga ju. Po kuptuat? Po kuptuam profesor. Keni studiuar? Po kemi studiuar. Po kemi mirë një fletët. Qëtësi? Më falë, profesor. Nuk si jo, mund të tashë një. Arrova, më falë, nuk e tia. Kam dhe një problem? Ska si problem. Okej. Friends! Po ma. E bërë testin. Po, e bërë testin. Ishte i vështirë? Ishte i vështirë, ishte shumë i vështirë në të drejtën. Në qoftë se me katën test, do të të marrë me televizor, me kompjuter, me telefon, me lavatrice, me dollap, me makinë, me gjithë. Ok, ma, unë të premtoj që nuk e kam, nuk kam hëmë bërë testin, nuk kam gabuar në si gjëtë test. Do e shofim. Shumë mirë. Ok, paso. Gol! Super gol! Friends, doli dëftesa! Qëfar ka marrë? Ke marrë 4 mërë zjefës! Si? Mos! Si marrë 4? Nuk e di, po ku të vi babi të ta tregoj mirë qefin aj. Mos, vetëm kësa rade mos të vi babi, lutëm. Lutëm mos të i thuj. Mos e diskuto! Mos! Okej. Okay. Jo, as telefoni s'ke për ta marr. Lutem. No. Përjesim të shi. Friends, I just speak to you. Okej, erdha. Për sëri. Po ba. Ti më thej që këto dy tremujorit të ndryshoj, që ndodhi tashi? Po, unë të thash që tremujorit në parë mora 4 dhe thash që do të ndryshoj rezultatin. Po, nuk ndryshova dot. E pse kështu? Se ndryshova dot. Hajt se e di unë se si të ndryshoj shti.